s'ka asnjë lidhje me shtetin shqiptar, me qeverinë e Shqipërisë apo me mua personalisht. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Një ish zyrtar i lartë i FBI-së, përgatitësisht ish shefi i kundër inteligjencës amerikane në New York, Charles McGonigal, akuzohet për një bashkëpunim të palishëm me oligarkun rus Oleg Deripaska. Gjatë hetimeve prokurorët kanë konstatuar sipas tyre edhe një sër shkeljesh të cilat lidhen me udhëtimet e ish shefit të kundër inteligjencës në rajonin tonë, ku akt akuza shënon se ai ka vizituar dhe Shqipërinë dhe është takuar me mua. Akt akuza shënon gjithashtu se ai nuk i ka deklaruar udhëtimet apo takimet në rajon dhe po ashtu nënvizon se ka marrë para borx nga një shtetas shqiptar amerikan i ashtu quajtur personi A. Në rreshtat e këtij akuzës përmendet dhe hetimi amerikan i parave ruse të Partisë Demokratike, ku shënohet edhe që personi A ka marrë nga zyra ime një material lidhur me këtë çështje. Akt akuza flet për një person B, i cili ka qenë këshilltar jashtëm i imi disa vite më parë dhe i njohur i të akuzuarit. Procesi nuk ka asnjë të akuzuar tjetër përveç i zyrtarit të lartë të FBI-së Charles McGonigal. Kaq janë faktet, siç paraqiten në akt akuzën që i ka kaluar gjykatës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por pavarësisht se pas një hetimi gjatë, për cilin unë ka marrë vesh vetëm kur ka dalë në media, më sa kur jam pyetur nga një gazetar amerikan i mos gabohem insider, në të tërë rreshtat e këtij akuzës nuk ka asnjë akuzë. Dhe as edhe një të dhënë tjetër përveç raportimit korrekt dhe të përsëritur të takimeve të mia me zyrtarin e lartë amerikan apo faktit të vërtet se ai ka folur me mua për rrezikun rus. Mirë po, fronti i prokurorisë politiko-mediatike i pranishëm edhe në të sallë me krejt shtatë madhërinë e vetë, po zhvillon me hovë revolucionar në pazar një tjetër proces. Hetimor, gjyqësor, përmbarimor këtu në Shqipëri. Se kush janë dhe pse bëjnë këtë autorët e kësaj vetgjyqësie të harbuar, besoj se s'ka shumë nevojë për shpjegime. Dihen, njihen, shquhen botërisht për nismat e saj natyre, dhe as nuk i ngatron dot me dikën tjetër, po as nuk bëhen dot dikush tjetër. Janë po ata që kur ishin pushtet, i kanë bërë të tërat zezat për cilat në akuzojnë natë e ditë qysh se ranë në opozitë.